Ka, jo, të ka thonë, të ka thonë mos e, mos e lësho se i bjen gabim. Mos me lëshu bigin. Aha, po. A, të ka një. Qysh e vlerëson ti ata? Po e vlerësoj shumë. Okej, pse s'ki shku niherë te ky vetë, me thonë, Edi, e di se ma don të mirën, se je qasi tipi, nuk je një naçar. Erjona, të lutem kontrolloje mikrofonin. Moj valla, po na lëshon zemrën. Çka po thosh, a me ndrru naj sen? Mos jam tu bo naj sen gabim. Edhe ky të kish nimu. Po ky nuk Po kjo nashta, po kjo nashta, nga mu ba blok nejna banor këtu. Po. Secili ka lojën e vet, secili ka qef me qit njëri tjetrin jashtë. Kjo bu me m'ardh mu me më thonë, Ed, ça me bo, kjo mendon që unë nashta e manipuloj, Gabim e du me je. qit Ja, jashtë. gabim je. Milion sanet jo. Mendoj për gati gjithë secili. Milion, ja, E, po a ja që kjo- milion, milion Kështu san. që e për çfarë Ja, ja. Nuk ja vjen as këshilla. Vallaj, fal se po të më Se mos me marr për të Tash ta ka rrok hiç. Far Një po njerë se dalle të je. qymet moj mrena. O ti zotni. Ja, gabim je. Po ku njohën e dytë mëra? Që tash më më thonë, une, une, apet i thom njejt. Po dikush Nuk i nuk i nimon? Une po. Une apet. Atë më fal, atë Une më po. Unë po tham, unë jam të çudit qysh këta dy ty Po me shti. shumica, dikush tjetër nashta i Kjo kish s'të marr rrok mu hiç. O ti zotni, po dikush tjetër nashta i kish shfrytzu momentin kish thonë qyre, aty shkan qofse s'nihesh mirë del ma mirë. Claudio të luta të luajnë se ka pasur në një që O, vllai, valla, too na hot to shën që handle. canë se marum. A di çfarë too hot to handle, Ej, hastu, A di hastu. çfarë too hot to handle, dhe. Pesë femna, pesë shmashi. Ti ja xana ti femnën, ai ta merr femnën, ky e nguc një burr, ajo femnë ashtu, ajo shkon në aty, po jo te na. Ky ka ardhur me një format, edhe ka kujtu qaj format ka me ekzistu këtu. Nuk shkon. Ma lëshon që të nxehemi ashtu. Ashtu s'menoj. Për 5 sekonda, për 10 sekonda. E pse atë lujke me Benitën ca pa 5, sa bajtë me ty kënena kështu në çmajtën djatë. Qysh i bjen ajo? Qysh e nive ti vetë? Po tash Ha! ai Prit, e ka shoqërinë. Unë të kallzova ty drejt, luje lojën tonë, se s'kan s'ki bo gabim, kaluse. Je vetë vetja, luje tonë, lojën tonë, hajde ka pak te na, folmi kështu në shmojnë djatë, kemi dalë 10 herë ma mirë mu kthy me Prit, kuptu prit, se prit, ej. ka dalë, ka dalë. Ndalo marrë se ti shka son rregull. Se sot po të tham, qysh të kallzoj Edi, ti i, i tregu futu si një person të tranu për dashni Po edhe. hajt Edin po du me. Hajde Edi, fol ti, hajde. Edhe po të kallzon drejt. Që ajo me atë që dëshë me kafshu, Nuk u kon, aty që është se ti e dal, në vend se ky me bo mas ti, e? Ti ki bo në thojza mas tina. Plus, ky po thotë edhe i kam kallzu se jam e dashuruar, del edhe ma keq. Del edhe ma keq. Do më thonë, që që po don me shku m'ja mor femrën. Aty që bjen kjo, kjo bjen, apo dhe që thanë aty. Kanë thonë këto mrama në shihet ndryshe, në publik shihet 90% ndryshe. Këtë e ko, na bojmë që tash diçka, këtë kundra del në publik. E kur ata e kanë ditë që ti e ke ditë që e ka dikon dhe prapë se prapë e ke bo që ta bile miresh, të shohim se do më thonë ti e ka provokon, e ka don me hi në mes lidhës ti dhe me ja prish lidhën jashtë për ti me e kap këto, del edhe ma keq. E që ata thjesht... Ha? O, o që ta po të tham, kaluse, po qëtu ta kanë, falë se po të tham, veç kjo dosh më konë burr, edhe me thonë, a diçka ljon, ti e di shumë mirë se unë e kam dikan, a diçka mos më afro. A peshe se ky të ka A mu shfrytzu? pret, a mu pret veç pak. Me, jo, po. E, Jo, a mu ama pret. qyre e, ai Edhe është unë, edhe unë nashta e kam dikan jashtë. Po, kom bo lojën me, me dy, me dy, me dy, me dy femna kom bo lojën kështu. Ti kur s'ki kallzu se u kërkë se e kam dikan jashtë. Ki këta, këta kanë ditë. Ti kur s'i ki thonë dikur nëse e kam dikan jashtë. baba. Jo, ato se kom thonë. Edhe lojën se ke lujt ti është në një mënyrë shumë shpejt. Tak, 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 bam, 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 me dolë që nuk kanë original, original ke kalu në favor tonin. Kur s'në gabim. Po te kjo pika kësajna, po del se kjo të dosh me prish një çift, edhe të çmosin me bë për Benitën More kish zoti na rujtë nëse bëj atë gjë. Po, kish, ben, po qështu del se Benitën kishin me lanë, ti kishin tash. Po ti del që ashtu. Ti merr Ti unë një puth me hallë, pse edhe dur thotë se jam i dashuruar. Publikit kupton që ashtu, ata nuk e din, ti 24 orë që tu çka i tu bu me Klodin. Boll që i kun me ta qështu që, Në shtratë se i kish shku. A zota, a E ki zota s'va gi- ende gelente, e a ki zot gi- ku po që ashtu. Ai- E shunë më se më bëni për vetë vrasje, tha. Jo, Çfarë po po ta dish, zam, çfarë po vetë ju, po, po, vrasje? jeta vazhdon. Na, Jo. More, ku ku Por veç po them, Jo, qoftë se gabim, edhe ti apo lojë, qa e peshe? Keni bo lojë dytë, atëherë A dush okej. më ta ma bo rrafsh? A mu, Jo, unë i thash po. edhe Klodit, Klodi ka dalë në favor tina, u dalë shumë mirë. Favortina. Tash pa marrë parasysh, a ka dikon se ka? Unë e kena pas njëjtin rast, unë e Klodi. I njëjti situatë është. Klodi për mua është në favor. Ti ke ra shumë poshtë. Edhe pasta. Tash ti çka bën është punë e jotja. Edhe të kam thonë, iku pi comfort zonës. Po ty, Çka s'del, edhe të kam, Çka s'del këto. Edhe të kam thonë diçka. Nashta që ky sen, nashta kish dalë mas dy javë. A të kam thonë para dy jave. Në- Ja, para një jave të kam thonë që kjo comfort zona ruju e ljonë se të ban shumë të sigurt edhe hup pika. S'do me thonë se jeti, alo jenë top, ama me E më gumu, bone qa strategjinë tonë. mendo mirë, mendo mirë shka dënë, edhe le ego në anësh, A? O, Tash kur ti je idhim vet, punën e ti ti ego, thon po ti, është... Se di për një me kur e është... Well, që po na këshy neve. Jo, unë po të tham për qef tonin se e, u, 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 doj, u dilki se ki shumë gjelos Benitën edhe i tu tranu mas Klodit. Shkurt shqip. Qështu ka dalë. A ki kuptu ti qështu? Në Edhe prit matit- Asnjëna nuk është fiks. E po qëta publika nuk po ta din mendën. Unë me Benitën e, ngu, e kom guc, e me, me ta... Publiki është shumë... Elion, ti je shumë naiv. Shumë naive je. Shumë. Edhe, edhe, Jo bre burrë, se s'jam edhe shumë. okej, mendimi jam. Se di bre vetën si naive, nashti jam bu qëto mrena naive. Unë të kallzova, po të tham edhe në herë del veç pi comfort zonës këtë jenë rregull. Qka është comfort zona për Te të siguri- Wenn du dich wohlfühlst, nimm das raus. Rimt. Që aty wohlfühl ist Çdo gefährlich. çdo ditë, çdo ditë nisa pizza. A jam rritën? Als wär's dein letzter Tag. E, Çto ka të më thonë, A e njoh që që ta që 20 vjet. I na e kam rrit, domethënë na rrit, nona vet mu më ka, më kishë krejt në rregull, ta e din e ki një 100 herë se mu për. Po po. A ki po, qysh se na normal bashk kënaqemi, qysh dami. S'rrim non stop bashk. Comfort zona është kur ti rrin në pozitën e njëjtë, rreth në njëjtë. Edhe një mirë, është shumë, sa është në shumë e poshtër se një vetën mirë, po nuk ka në favor tandin. Comfort zona për çdo sen është në dangerous. E që ata thash, ti tash ki ja, tash o gjallë, tash po vjen ka njerë po fol me ne, po fol aty, po po krijon debata të reja. Veç koncentrou le egon i natë, Ah, jo tjetë tash cigare. tash ma Natën e bani, mirë. tash ma bani Klodit ja ktheje sen, s'ki nevojë. S'ki nevojë m'ja kthy kursen. Po ju more çka pote, unë S'ka nuk... sa mi kthy. Unë Po jam tash shumë tash okej. tash mund mundu edhe ma zort me me me, me qita ata këta me dasht. S'ki nevojë. Edhe që e më naz, që ka është në kë? O, oj, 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 Elion, ti se ki kuptu një sen. Mentaliteti i shqiptarëve, i Kosovës, Okej, baba po jët, për si baba jam bojnë si kupton. loj. Po që për loj. Po baba jam kuku në ma mirë mos kush. Ja, Allah që aty ku ku kom pa qatë gjest, kom thonë, po. një mirë. Ajde, se ja, ja fal, ja fal. ja fal. E që të më naz. Po, hata. Ka me poshtë, zotë që shkuptohet që e më naz. Bite, please, bro. O, kallzoj. ju A si puna, sheja është? puna e unazës është humor. Po që... Që kjo rriziki i Big Brother. Të kupton se njerëzit s'ta dinë çfarë mendimi ki ti. Ai e vlerëson edhe thot si mas unaza story, këtu është një faloje, bashkëpunim, dashnia, sa o ka si qojnë me me shqiptarët, du të më rujt. Unë një të puth me albës ja bona, mua, dula të thutë se jam të hangër. O s'di as vetë ç'ka ndodhur. Tash He, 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 shka jeti. pasha zotën, thash se u bë me AI, ma e ka nesh me internet. Qysh ka bë, llap. Po ti e di që e ki pull, që është AI? Jo, po jo ndoselle që për një me i harron. Ja harron o burra, kam punë në- Pasha zotin. në akcion, o burra. Ç'është e ka punë, çe? Unë e ka dorë tash se... Tash del klipi. Tash ju del juve klipi, Që tash ju dy po editimi. luni lojën. Ja, po tash e puth. Unë e kallzoj ç'e kam puth, po këta kam del me puth. Ej, bëja një edit, njerëz. Është është fenomen që është del. Edhe nashta ti vetë nuk e kupton se unë çaq e ron, po E publik kuptojnë No, a shumë din mirë se çka unë është do një më problemi këtu, vonë. në momentin që Atë janë informat, nise informatat që jeton kom pas më herët si kom e shfrytzu për pëlqen, kërkon hiç. Ose si në mënyrë shoqërore Po. si bëhet si pikë do. Ej, Edhe ti ta shfrytëzoj. das nicht dein Stil. Sa. Ich Ja, weiß es, ich weiß es, ich weiß es. Das nicht dein Stil. Unë jam i bindur. Eliona, të lutem A ban kontrolloje me mikrofonin. a, a ban me ju vetë diçka? Pse? Nga veç pak, Lebo që është e re, nashta nuk mundet mi marrë këtë informacione. I merr, i merr. Jo, Apo kupton, ka i ma- marrë, jo, po. Meri, bëne Unë lojën tu ju tonë që është nguja. kish qef. Nuk të përzihet kërkosh, Unë të kallzova. në fundi këtu e Jo, unë mendime. faleminderit. Që Apo kupton? babi jam kështuar trukit për juve që jeni ka thënë një çfarë. Po se unë gjithmonë ka thonë kur të kam thonë, po s'm ke besu. Tu Jo, po qyre. Jo, jo, di, do jam të një vetën mirë, energjia pozitive, po po më fal, a intereson publikën se ti të një vetën e mira, publika po don entertainment. Bam, power, sa që ndrume, që, sa ka forcë, apo lapin që qartzove, tak, tak, që ajo knas publika, jo, ah, ich fühl mich wohl, ha, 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 ata publika thot, bla. Edhe këti kam thonë, unë nuk kam, krit, unë të thash, kam qef njerëz e minimu. Se unë, unë kam që unë thash qëllimin tem sot e kam arrit. Shka të Po, vjen a jam din që mirë. për një men jam shumë e sinqert, edhe nuk di që me pështjellun kësi lloj, unë e kisha mujt, për shembull që që të raport, e, edhe unë e kisha pas mundësinë me shfrytzu ndryshe, apo Po. kupton, po nuk është fair, se Se ka Pse po thush ti, pse po thush ti ferke që është ka ndodhi kuna te sot, sonte? Ke fer? Unë e besoj shumë që shumë keq jeni. Shumë. Po normal, tash mirë s'më ka ardhë, po tash dej dikun mirë jam. Amo shka pëlqeve, Po, po, shka po, pëlqeve se kam drejt tha me kallzu pëlqim. Ka pëlqy, kam drejt, aty e kallzove veten sinqert edhe real. Aty ki fitu apet pika, tash me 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 më besu mu, tash e ki kuptu se kjo e pasa një dashnore, veç u kisha das, distancu në atë aspektin kështu, me fol me ta po edhe këtë shihet atëherë apet ndryshe se e ki kuptu. Se 18 vjet i ki, më fal, këtë bojnë gabime, unë tash 50 gabime i kam bo veç Big Brother, na njerëz jena. Veç ai nat oh, pa gabime, këtë bota bën gabime. I ki po, djenat i ki po, po tash veç distanco se del edhe ma keq më mënu edhe me ma zërt. Tash me ego, ta muj Benitën, ta rrëzoj Benitën, t'ja marr Jo, bre, Klodin. Për aty për Benitën, jam shumë Jo. okej, po. Veç distanco, rri shok me ta, fjalë po, po distanco, ki me dalë ma mirë. Besoj, besoj se edhe, edhe publiki këta kupton. Se je në fillim karrierës, edhe qa, unë e Klodi dje i thash, o Klodi, qysh o mund me ti rrin, thash me një person të fillim karrierës. Edhe thash, në comfort zone sajna. Po sot e kuptova pse pasa pas nejtaj me, se e ka një vetën si playboy, të mjek femnat. Edhe mirë tha Edi, ai nuk ka dalë keq. Ai nuk ka dorë keq as pak. Benita, Ish, vëllai. Benita Pasha katër Zotin. ca baj të këcy me ta, ti në mbrami mas tina. Të normal se Option bist du geworden. In dieser Hinsicht. Option një bo. I di. Amo këto që është, sa ma shumë si jep dashni dikuna, aq ma shumë është. Tash po vina, tash apet po vjen te unë. Apet e rasti jam konkret në fillim. Të sukur ti me dolqen, aq ma shumë dashni, ajo, Njëjti ai sa. hypi, hypi, po pa ti s'ki dal keq se ti i ka në vetvetja. E po, pe di. I ka në favor tonë. E këtu, kjo ka në vetvetja, po u manipulu pi ati tjetrit. Po thonë një manipulu në ashtu. Në fund ditës më i më thonë se po. O, që kjo too hot to handle story, bre burr, kjo është në... Po ajo është diçka krejt tjetër, ai atë atë lojë se ka pru qëtu me veti, po s'po di. Ani të shoh. Ane, ane. ane, se- Ki me dalë fjalët mia. Edhe i kam thonë pasha zotën dje. Tham, o vllau jam, ti ki harë me një mentalitet italian. Kosovë nuk kuptohen këto sene. A po vënë me Edin se flajta ma qetën Leonore, a tha me Edi edhe me Edin po flen, para menoje. Se këtu në Kosovë që si sene veç presin. Pse pja kështu bë, pse pra për e bigu. Unë që di se 24 orë kamerat ka mos, du të më rujt për çdo sen. O doj, macht eine Sache, këqyra, bën... Qa dur bën? Ti kështu si Rujt kështu. i kritës. Ti kështu, Pasha Zotin. o, o, ti kështu si kështu kështu. Edhe nesër me dal, po po du me të kallzu pse me bo ma shumë, tash veç big points. Su jam thonë ti Jo, big atë në çka po më vjen një natë, se në çdo aspekt di mu rujt, edhe për një me kam qef me rujt vetën, se jo me re. Po në, në aspekt me dikon që për një me realisht e pëlqen, ose te të më bit, nuk din as... Nëse aty të ka pëlqyer ma shumë se veç ma beti. Su kon aty problemi që ka pëlqyer ai ty, problemi është thjesht që ai në një lloj mënyrë ose tjetër të refuzoi se ka dikon jashtë. Çfarë Qa jo të të ka bo ty me dalë Po atëra ai bjen labinot se kjo do dosh me prish një çift. Nëse ai për shembull se Po kish cik se jo, ka se dikon nuk, jashtë. nuk u ndesh asnjëherë me... Unë më i me thonë është rasti i gati ngjashëm me sasën e kushtrimit. Nash. Sasa ka shpreh pëlqim, simpati për kushtrimin, kushtrimi e ka refuzuar. Jo, ajo kon Po rasti se këtyve s'ju kushtrimi kanë s'ka hi thonë se ka qështu dikon fell jashtë. si neve. Këtu e, pika kyçe është që Po po shumë okej, u refuzu. Po zoti na s'ko s'është ajo kur keq më refuzu më ne. Po s'është keq kur s'është kur keq më Po refuzu. s'është keq. Ama është është më ndryshe kur ta refuzon një djalë, një femër, se sa një femër djalë. Po, Ase ajo su- femna bun ma shumë të refuzimi femna. Pika kyçe Ego. veç tash Ka Elio. binat, e ka bego, e ka- Prej sojt Eliona mund me dal keq, nëse ti Okej, nga po ti qyre përmas, veç një pyetje. se i bie që ti s'po respekton Okej, femrën e tij. Po jo, unë Amo nuk pëlqen që po nga ti çfarë se Unë nuk dikush bëj mo. s'pëlqen dhe Po është single, qyre, ajo a s'është mendoni problem. realisht që unë jam isha aq budalle, më nga dikuj mas kur ai nuk e lën asnjë shenjë, asnjë hapësirë. Si mas videos u dok që ashtu se ti ki ngajt si aty mas për mas su kërmu videos. Alba. Si Ama pas su videos. su kon çashtu. Su kon, fal, bravo. Një- një të radhë. Nash, apo o dok që ashtu, kam të drejtë. Bërdis më i su kon çashtu. Po o dok që ashtu. Çashtu u duk po. Çashtu, se këta Po është fakt që ti ke pas pëlqim për to, ama në momentin që ai thotë që e kam dikon jashtë, ti duhet më kon shumë e kujdesshme se ti del sikur Po pik edhe mi i kom që thonë, no, do mi po i- do mi prish një çift. Po. E që kjo është shumë rrezik. Se nëse ai shkon single ti Qa ngaj fjalë të të ditën. ditën. Po po, Që a më fjalë beson, Bravo. qyre, se unë Nëse ai që është single, bësh entertaining se unë njerëz që presin t'muhabet- nasha po lidh, nasha po lidh. Unë që të muhabet e kum hap Se me Netflix, si një movie. vetëm fjalë, si i kum Edhe, a- a thonë, nive qa i kum tha? thonë, je kam shti në pozitë keqe. Edhe Thash nive se qa si jam tha, ka do du, me thonë. si Ama jam ka asaj du me dalë në zia si ka bu me- diku. Edhe ti ku i S'besoj tha që ka për bu me shembull, qëllim. Benita ti hap kam këtu nëse ti hapi kam. Jo, aty fola pa lidhje, për një me aty, kuptova. Sarkic. Aty ke Po, e- fol Benit. E nguca, e nguca, në mënyrë, a din... Ama ja atë çfarë do me thonë, i hap kontë si hap. Elion, Atë që aty ke fol shumë keq, po aty ka fol xhelozia Ja, jote. cigaret për mirë. Edhe it's fine, I love you. po du me pranu Hajde, Lana që Del ky Rey. xhelozi I s'të wanted to pëlqen. ask you also for a cigarette. But okay, It's fine me pas anyways. xhelozi, është njerëzore me pas xhelozi. Ma mirë me pas xhelozi, se me kon një njeri që i ul femnat veç hajt just for fun. Checkst du? Ja, was soll ich jetzt machen, Alter? Jetzt einfach chillen und dein Ding machen. Wie gesagt, du hättest das durchziehen können, me nejt me to në comfort zone, nëse ai se kish cik se ka dikon jashtë. Se atëherë i shkon pëlqimi Po për shembull që burr, ka a pas. kupton mas pari? Na, për shkak që ka cek, Labinot, kujdes A, mikrofonin. po thëshë ka ceka? po po e ceku s'u tha, unë e kom dikon jashtë. Mas pari që tu As kom që tu thonë, muhabete, I didn't say it. që janë dalë prajmë në kun ma të vjetra. E në momentin që na jena klarësu për edhe për femrën që e ka jashtë, And uh, Jena- you're gonna have do me thonë, s'po di që me ta spjegu, i kom thonë, nuk po du për kanë, i thash, edhe unë jam tregu shumë fair, po s'u dalin klip, burr, normal që s'den klip, se klipi mundohet. Edhe i kom thonë, ëm, unë e respektoj jetën jashtë që e ki, tash edhe nuk du me bu mundi, ose me Po se du qep, për kanë plik, jashtë. aty s'ka dalë. Edhe realisht nuk um desh me bu me mundi, po knej, edhe ai më thojke jo, mos s'ki nevojë me ndru raport me mu. A për se, eee, grazie. E qëto është se po tham, ajo shfrytëzim favor tina. Se nuk do më, a peshe, se ai me të pason ti Elion, unë e pëlqem ty s'kam. Po lojën ta lujna, po të lutam mos më afra. Shkon këtë ndryshe. Su i kam thonë në Albës, pi fillimit 75 herë. Hala s'e ka kuptu. O vlla, pëlqim s'kam. Lojë strategji, biznes, po, qysh dush. Pëlqim s'kam, po se kupton. E te ti, Klodi se ka thonë qëta. A je me mu shto? Se se ka thonë. Se ta kish thonë, këto ndryshe. A te kish i deportu ti ndryshe, po ai, a peshe sa ja kalon Jo, kësa në një Nëse hapësirë. o ditë edhe ai ka thonë që ka pëlqim veç si shoqe për to. Ura nicht. E kanë thonë. Pëlqim si shoqe. Ç'po thu ti për Albën? Ja, ku s'kam thonë pëlqim, Labinot. Po Pëlqim, pëlqim kuadër të lojës. strategji, Si strategji, jo, po. po, amo jo kur, pëlqim, pëlqim kur. Amo edhe kjo e jotja pi bjen që jeni një lloj mënyrë ose tjetrin ty aktru për lojë. Ki drejt, amo, Po. a, Edhe gjithmonë, amo bile pe pranoni. po, edhe gjithmonë kanë vetë vetë, edhe pranoj, bravo. Edhe i thash sot, po, thash, no, po, her dukur nesër mas nesër këshyre edhe unë me nxjerr Albin pi loje. Ajo ditshme. Normal. Përveç veç ta, e kam problem, edhe e pra, me tjerët, vllavë jam edhe ekologjike, për tjerët, Ali Virderçi, po po, në mënyrë vetvetja e jo me shfrytzu ndjenje. E Klodi e ka shfrytzu ndjenjen e sajna. S'di e ka shfrytzu me qëllim. Se E, një aty është po mirë me që me qëllim nuk e gjyku. di. Veç e ka një vetën pak krenar se Antoni. Knaqo edhe shto një mujë në gjysë që na kanë met. Knaqo sa të mundësh. Hik pi comfort zonës. Mos hik ty në tripave se pasha rët e hanë. Jo bre burr, po edhe s'jo me këtyre tripave realisht, edhe që në fillim ti Qa vetë e tjone? din vish të zuvash që ti ai Bëj, çka do ka po festoni vëlla? s'po di. Çka të ka bo festoni? Pas në rrëshit. Ki bo gabimin, s'ki shka i bën, s'më e kthen. Në vazhdimësi, apet e ki lojën tonë, bën çka dush, me ngu edin, mach das nicht mehr. Mach das nicht mehr. Unë po ta them për të mirë. Vi unë E din. Del keq, pasha zotin del keq. Shfë. se a mirë dola. Jo, tash edhe me liftu del edhe ma keq, se thotë që tash e Po ka hapë jo me marë natën. kush u ka luftu. A do me liftu me kthy? Po jo në... Qysh, qysh? Me liftu alo më shumë mos Klodit, del edhe ma keq. Jo, jo, e po është edhe qatë Po ego, su ku kjo mes teje, se s'po nale. As normal jo. What happened to you two, three days, four days? E, qysh e hangën edhe një javë, pi shtëpisë e hangën? E hangën valla, pështun. Pështun valla edhe një javë ditë. Po të meqëm këta, pe din çka në të ba, bre, burr. Si ti jo. Po dhe qysh më sa ka na hingë. E vi, e vi, e vi Po, jo, 500 që gojës. Po s'po hin më kërkush? S'po hin kërkush i ri? Jo ka tute. Valla, po ta shumë kanë Psikopata, ka thonë, këta vlla na mysin. Na nuk jena, nuk jena të kalaj shumë, jena se cilë lojtare ka të... Unë e besoj se që ky Big është një prej më suksesshme në historitë të Bigit. Unë Edhe, jam edhe ma, edhe ma banor se qitë vit, s'ka pas, s'ka pas në edicione tjera që janë ma të artikuluar se qitë vit. Edhe karaktere shumë Pasha ndryshme. zotin. Mentalitetet ndryshme. Dikush është Artikular një. mentalitet italian, dikush gjerman, dikush Qashtu. tradicional A shqiptar, je, dikush a je ti në Gjermani si kosovar? Ti je shumë ma afër me, me Kosovën sa italiant shqiptar i të Italisë. Shumë janë ata larg, se mu ka ra me punu, se ata janë të lidhët me Italinë. Shqiptarët e Italisë, ma shumë janë me Italinë sa me Po, Kosovën. ludo. S'kisha thonë që mund me Ma e men. përgjithsu si temë, se ka edhe në Itali që janë shumë tradicional. Statistikat janë qashtu. Ma të lidhët me Elion. Po ti a S'kum din pas që statistika, shpinshon prej zi. goje që të fjalë shumë lehtë, a din burr se jashtë masakrojnë për çdo Për fjalë. shka? Bro, si, na, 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 unë, unë, unë e kuptoj shumë mirë, po kjo ka, u ka, u ka spjegon pak ma, pak, pak, po, pak ma me një mënyrë pak ma brutale. Po. Kjo ka do me thonë. Shqipnisë, Kosovës, na shqiptari na njëjna. Ne, po. Okej, tash unë, unë po të korrigjoj. Qashtu? Shqipnisë, Kosovës, na njëjna, shqiptari na. Po. Po shqiptarët që jetojnë në Shqipni, Në Itali. Janë ma, jo, jo, shqiptarët që janë Shqipnisë. Janë ma të afër me Italisë. Po. Jo ma të afërt, po e kanë edhe biznisi Italia me Italia me Shqipninë edhe në biznis bashkëpunojnë. Bashkëpunojnë qashtu. A po kupton? Ti aty sonë kam shoqë. Kosovar, Kosovar ki rrallë që e shkojnë në Londër e bëjnë biznes. Qashtu. Londra, Italia janë me Shqipni. Qashtu. Ajo është e ditën. Zvicra, Gjermania, Austria Qashtu. janë me Kosovë. Sa bravo. Statistikat janë qashtu, s'ki Edhe Elion, a di po shka se mu më ka ra me nejt me shqiptar të Shqipnisë se jetojnë në Itali, as shqip përtojnë me, me fol. Qaq shumë janë të integrum në Itali. A na jena ma shumë me Kosovë. A të kuptu se ky për shembull sa mirë flet. Kulturën, ky kulturën. Unë jam të thonë. Ka shqiptar, kombin e ka shqiptar. Qashtu. Mentalitetin e ka italian. Qashtu. Se Italia vet është vend që po të jetër ti e mëson mentalitetin e tyne. Je ma i haptë, je ma aty se stani. Po. Këta janë gjendje dhe me bo një open relationship. Qashtu. A po kupton? Se këta janë 50 milion banorë. E çka? Janë vetë qështu, s'ki çka e bën, nuk është gabim, se kanë e kanë mentalitetin e vet. Ti s'mundesh me përzi Te ja mentalitetin. po babën e Edit. Edi, baba e Edit me po Edin të rru naza, u naza me burra. A di ma shumë ka bu mu për vje. Po shoh zotë që të vjen me me kerre myt, edhe më rrej mu. Thotë qysh ma ke lënë djalin, ha? Ha? Po, man. Si të kuptu be Eliona? Kjo s'pe kupton vëlla. Kjo po kujton se në kam inatin atë. Jo pasha Jo, zotin. bro, nuk jam Po edhe ka kuptoj. drejt se jena kundërshtar. Po, Këtu janë thjesht mentalitete të ndryshme, s'do me thonë që njëna është gabim ose njëna është Po ti je Çka ma i mundesh me afër me thonë që- Kosovën. Sa Londri me Kosovën. Unë E, mendoj që Klodi edhe me ajo është Kosovën. shqiptar, Po. i den se shqipen e fol ma pastër se A se ki se sa shqiptar që jetojnë në Perfekt. Kosovë ose Rasti, Shqipëni. rasti konkret. Që s'do me thonë që ajo është ma pak Londri- shqiptar A mentaliteti. se tjerë. Mentalitetin e ka E modern. Londrimi që S'është kurrë gabim në ato. në Kosovë. Rasti konkret bre, Londri Klodi. Klodi italian, italian, shqiptar i Italisë, e ky është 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 kosovar në thojze i Belgjikës. Ky Londri shpre S'është i Belgjikës, po veç veç ja u lun. Ai po? në Pejë jeton. është i Pejës, I po. Pejës. A vëllon, është. po Jo, dhe, në Belgjik. Si jeton në po dhe Belgjikë. nuk ka mirë, po në rregull. Në rregull, a ki po na kosovarët, na ke, na kur kena dashni për dikon dhe ja shprehim. E kurse këta të jashtit janë shumë zor në shprehje dashnisë. Ajo është tipi vetë karakteri i tina, mo Po jo, me për- mentalitet, jo, për mu se- mentalitet, a, si Unë ai besoj se edhe Pejës, si ai mentaliteti Italisë ka ka të bëjë me mentalitetin karakter, e o njëjtë. bro. Labi, unë a di O, pse e Lab, thash unë qëtë unë fjalë besoj sot. se mentaliteti O, ka të Lab, bëjë edhe me karakter. A di pse Guri, thash nuk pasha zotin. A di pse qëtë fjalë thash sot, se e kam vetë dje. Thash Klodi, a ki shok shqiptar tha jo, tha. Në Itali tha problem, tha se jena shumë, tha ma shumë të me italian jam rrit. Këtë e kam Unë e ka, e kom një djalë dojs, djalë i dritit, i madh, i geni. Po. E kom një djalë dojs. Ai një herë në vjet vjen në Kosovë, shqiptar, edhe ai i Pejës është. Bo me pati ato të fol me mosafir, kur të vi mosafirt, ai as nuk shkon me i fol. Qashtu? Se o rrit i ka shok krejt zvicran. Zran. E ka punën zvicranski, nuk jo që Pa, s'don, jo, po s'don s'din me mu thonë. shprej, s'din me bu muhabet, s'din me t'i lidh dy fjalë me dikon. Veto që bablok i ka 30 vjet njeri, djali. Ai më Unë jam bën rrit me këto. të. E, Po kupton? Po edhe unë tash jam le rrit atje, po edhe unë di me fol musafirit. Ti Ai krejt- varet a, prej prindit. O jo se ti ma afër me Kosovën, o bre Eliona se të kuptu. Ti me mentalitet je ma i afër. Nuk do më thonë negativ. A e me mentalitet të ma shumë italian. Po, as ajo s'do me thonë që negativ. Jo, po po, o, e ka o pas një presion ku ka pasur këto, për me hinë lojë. Ata ka thonë, hajtë ta luj që të lojën që është unë shma gjatë, edhe sot do vërtetu se publika e ka kuptu se diçka nuk ka në rregull. Edhe këtë në rregull, na vazhdojnë, a?